Ne far, aty shai shikon të qitë beta në bura, shka, të loqa. Po, kem duhele prej ploqe se e patëm e bo plak, betonit e bërme, pastaj që ashtu pej pune duhele me kazme. Po, se ju kena këzua dhe njerë që kanë qenë aty, dhe më thonë që dhe me këse kena dite, kena dite. Po, nështë ta ka pas të tjithë që se kanë ditë, nështë ta pikrish që ta se kanë ditë edhe e ndeklaruat, i kanë bu të deklaratëm me vërtet që Gjën kom pak dhe të pahjeshme. Pak pahjeshme. Pak pahjeshme. Veç emrin e ki pajazeta, do me ndru dhe emrin e jo? Unë fakt i kam shumë emna kam. Po pajazeta e ki ato kryesurin? Jo, po të regoj shumë emna, pse shumë emna. Prej femërije, pej dashurije, më kanë thirë, edhe më kanë thirë bojk, si fmi, edhe më kanë thirë lush. Që dhe të Tre emna, me tre emna më kanë thirë. Po, pajazet e ki? Bojik është emën e nipit të gjesh kasiotit, për ndryshë është edhe emën e lirë, që është të admen, edhe jam procedurës i për me bo dhe emën A di ku më do më lidhune? Pajazet është emër musliman edhe është emër që e ka pos njëri nga sultan të Turkijis. Po të kamos për është emër musliman apo është emër turk, nuk jam shumë i sigurt. Po... Fatë bordë, e di që për këthejet, Po un fakt Pa se te ka pos ni sultan tur. Se kisha pos fotin e bardhas pak. Po te ne ke pos bot bot zdir valla. Prej si di, prej boshës 15 vjeçore. E një punia di shpiloshin emrat. Pak relaks, ha? Pe gjyshi ni por edhe çysh kërse, ti ke rrit takar. Edhe mulot. Po mua zarja po sherrin në emrin 50, nuk e di. Prej boshës 15 vjeçore un jam burgos. Po. Ai se huxin pak e lam si në një huxh kërkon folje, po. Okej. Ja t'lutom pak. Ta janë pak ma aktual se na, edhe se unë edhe se ti. Për shkak të aso iniciative që kanë. Çfarë mendon ju në fakt unë, me kur i keni bëu? Unë Bismillahirrahmanirrahim. Falëndëruar qofë Zoti, selamet qofshin mbi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë besimtarët, padyshim edhe mbi gjithë teleshikues tuaj. Nuk e kemi për herë të parë fatkeqësisht lloje të kësaj natyre të kësaj lëvizje. Më në ka pasur për gjatë gjithë historis që neve i njohim njona prej rasteve unë po e specifikoj gjyshja jeme në kohën e Rankovicit kur kanë dashur të sulmojnë islamin dhe të ashdukin nga troje tonë kalind në burg do më thonë bebën që e ka pasur në burg në pragun e burgut e kalind vetëm pse ka qenë nuse hoxhës vetëm pse ka majtë mbules dhe në atë kohë është bërë përpjekje madhe për mi largu mbulesat, është bërë përpjekje madhe për t'i ndaluar ezanët, gjithmonë nga pushtuesi sërbomadh i cili fatkeqësisht na ka deklasuar deri në një pikë së mbanë. Dhe përndryshe për gjatë periudhave të ndryshme ka pasur edhe hoxhallar të cilët janë rrjepur, janë vrarë etj. Derisa ka ardhur edhe në momentet e fundit kur lëvizjet ashtu quajtura të pas luftës, të cilat qofshin me dëshirën e tyre, qofshin pa dëshirën e tyre, qofshin të financuara, qofshin të pa financuara, qofshin me dashje ose pa dashje, kanë bërë, kanë insistuar dhe janë munduar të japin një kontacion tjetër islamit burimor, dhe aty ku duhet do duhet të merret islami, ata e kanë anashkaluar dhe i kanë dhonë ato që kanë dashur vetë japin. Gjithsesi, institucioni i bashkësisë islame të Republikës së Kosovës, që janë pjesë e saj, dhe sonte këtu nuk janë përfaqësues i saj, po pjesë e saj janë, gjithmonë e ka majtur balancën në mesin e besimtarve musliman mrenda, atyre që kanë besuar, atyre të cilët nuk kanë besuar, po edhe religioneve tjera që janë brenda Kosovës. Megjithatë, në raport me pushtusin sërb, ai i pari i cili e ka ngritur zërin që duhet ktheu pushka armikut të përbetuar të shqiptarëve, ka qenë myftiu i nderuar që tani më vetëm është rizgjedhur myfti, ka qenë ai i pari që para pothuajse 30 vite ka dalë publikisht dhe ka kërkuar